الوسم تماض ان الله ميا ولد صور روغن هنجيب التون ذا التون هنجيب الشبطار اذا يو الشبطار كيت بوت اسكود دات شيان بور كشي الله يامي پر هجي اشت që me këtë po duhe dhe me përfundue se për haq ka me forë sa dhe më të mëtë pa u nalë nuk mujna me dalë në skajt. Këshilla e për haqjit është e unë e kam eksperiencë të thellë me haqjëllok se veçan ti me haqjit të tonë kohët gjatë kam najt me ta e kam bo haqjën bashke Allahu në pash përbly dhe në bashkof me të tonë atan ditën e kiametit e në gjennet ja rabel alemin këshilla e për ta është letitutën të madhe të Allah. Mos nuk shkohet në haq për kapuç, nuk shkohet në haq për mendje madhësi, nuk shkohet në haq për interesat të dunjas, por për interes dinit madhe të Allah, me është që shpirtin tënë, me kry obligimin dhe i Zotit tënë. Nuk shkohet në haq turist, por në haq shkohet me knatë shpirtin me adhuru Zotit. Si në Ramazan, nuk agjerojt Ramazani për dijet, a vetë vetë ju vjen edhe dijeta. Po edhe me haq vjen vizita, sepse shkon dhe vendës këtë qenë për para. Por qëllime esencial është me madhru Allah, me thonë lebejk Allahu me lebejk, madhrim i Zotit. Me thonë la ilahe illallahu ahdahu la sherikele, lehu l'mulku wa lehu l'hamdu, wa hua la kulli shenjë qadir, që pejgamir aleyhi salatu wa salam ka thonë, doja me mirë që ka thëmën edhe ke që ka pejgamir të Allah, që ka në thonë, këtë ditë të rafatit është la ilahe illallahu ahdahu la sherikele, lehu l'mulku wa lehu l'hamdu, juhi wa jumitu, wa hua la kulli shenjë qadir, letitutën zotit kam për qëllim, mos shkojnë për mendje madhësi, mos shkojnë për kapoç, mos shkojnë për asnjë interes, por për fjalën në Allah, në dy. Mos nisen haxhëllok pa pendu te i madhi Allah, kështu kanë thënë ulemat, na kanë këshilluar me qindra vite, me shekuj, nimi vjetë për mije, pej, sahabë, ranë. Mu pëndu të i madhi Allah, sepse për e shkon mësafiri Zotit. E Allahu ka qef mësafiri vetë kur të shkon me kanë sa maj pastërt pej njollave të kësaj dynjaje. E gjënahet të njëllosin shpirtin e birit ademit. E gjënahet së pastrohen me pëndim. Mu pëndu të i madhi Allah. Mja këthi hakin njerëzve nëse njerëzve ju ke bërq. Nëse njerëzve ke hin hak lëpja u halalin. Mësë mu nësë për haq pashku me fol me vla, me këjshie, me mik. Mësë mu nësë për haq. Asë një hap të haqit në tanë, mëse qëtë. Nëse je i preshte i lëqit. La ilahe illallah. Po qysh muslimani prishet me vla. Po qysh muslimani prishet me migj. Po qysh muslimani prishet me kushere. Po jesë pëm gënë, jesë pëm dënë. Po tanë deshte me dashtu e me të ngua. La ilahe illallah. Po dhe ti nuk i dënë të tanë, nuk i ngënë të tanë. Por ka kufi, e minimum është me i fol vlat, edhe nëse nuk ta dën zemrën, nëse ta ka kupë, ta ka pla zemrën, me shku me thonë selam aleikum, one jam për rrug, e ma bën halal, ka që deshta dy fjallë pe i teje, me ma bo halal vla, se jemi njerëz, la ilahe illallah, e kemi jetu, jemi kanë këshie, vlas një që 37 vjetë, 50 vjetë, ma pak e ma shumë, me bo halal një anë i tjetërët e munis, e pastaj rrugës me qenë, metë mi pas të haqëlluku e jo të shpia, dhe kur që ka ishtë në haqë atje, për qëndrohu dhe për kushtohu dhe me ka një kujdes shumë qysh me i kry obligimet sa ma mirë, e me këna shpirtin me i badet, më marrë me vi me i badet, e me falë namazin me regull, e me falë namazin gjamit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem, mundë qështë me falë edhe në qabë, po nëse e ki banesin largë, e falë dikun nga të aty, me ngu hoxhën prisin të në qatë thëtë, me ngu hoxhën sepse shdo grup e ka hoxhën e vetë, mos milshu hoxhës me ka kap hoxhën nuk të lëshoj, kime ma kryje që shdohet hoxhën, mos me prituë, me kry obligimet fetare, me urujt e në haqë është te për me rëndësi, me urujt e në haqë nga fjallë, se pejgamberi ka thonë sallallahu aleyhi wasallem, ajtë cilë e bën haqën, fela jërfeth, vela jëfësuk, mësë fletë fjallë të ndyta, mësë të shanë, edhe Allahun Koran e ka cekë gjithashtu, më urujt, më urujt, më urujt, më urujt,
pastaj janë rregulla, tash nuk mund të shpjegojmë ne atje që me hinë ihram e tjerë e tjerë, dhe gjithmonë veçanti ditën e Arafatit me shfrytzu me dua, me shfrytzu me lutje, me istikfar, e më lut për vete, për grua tane, më lut për familjet tane, për prindërit tuaj, për vllazëllake, për këta shqiptare, për këta muslimane, për këtë qeveri tonë, më lut për këtë vend, për këtë tokë, më lut për ta njerëz. Më lutë për muslimant e në Sirije, më lutë për muslimant gjithande në përbote, me lutë Allahën e mëra istikfare, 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 më thonë, o zëtë, o në kam artë të ti, të kam dërzu ty, për të rëkas derën tënde, e ti në ke premtu neve, që kaj që të rëke derën tem, e gjenë derën hapon, më gjënë mu të gacëm ja pranu pëndimin, prana ma istikfarin, o zëtë jem, prana ma pëndimin, o zëtë jem, e falim katët e mija, o zëtë jem, edhe unë të japi besin që më nuk kam e bo gjënahë, edhe kështu me radhë, Allahu aletësof në shkun haqë, rrugën jara, belale, minë, andej dhe këndej, edhe na u këthefshin që shka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallam, ajë cili bën haqën, që shkërkot për haqijut, për pas që kryin regullat, për dhe ruhet, ruhet, ngojen veçanti me rujtë, ngojen veçanti me rujtë, këthejt për haqit, që shka lindën nana e vetë, pra këthejt pa gjënahë, nëse nuk ka gjënahët më dha, po.